الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Efendim, dolayım Allah'ın tebareke ve teala me falendrimet e panumërta. Ajo është i vetmi i cili është meritor për falendrimet, lavdatat dhe adhurimet tona të cilat atij drejtojnë. Salavat dhe selame të ndërprej i dërgojmë me të dashurit tonë Muhammedit a.s. Të ndëruar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elushim Allahun e madhrishëm që ti takimi jemi tjetë prej punëve tona të mira, që nesër në takimin tonë me Allahun do të në bëjnë dobi. Po ashtu e lusim Allahun fuqiplot që në përfundim të këtij takimi, në shpërndarjen e këtij mezhlisit, të mos mbetet asnjëri prej neve i privuar nga falja e Allahut dhe mëshira e tij. Sonte në radhë e kemi ajetin e peshk në rol, dhe ne, kjo është java e tretë që kur kemi fillu këtë seri të rejt të ligjeratave, e kemi librin i cili titulohet 50 kritere, apo 50 parime, apo principe kuranore që neve në flasim për jetën dhe dunjan në sërë një jeton. Dhe autori këtij libri, Sheikh Omar Muqbil Allahu Ruaj, do të thotë i ka zgjedhur këto 50 ajete prej surëve të ndryshme dhe i ka zbërthy, dhe gjitha këto ajete shërbejnë si parime, si rregulla, si principe të rëndësishme që neve duhet të na hyjnë në jetën tonë në përditshmëri. Dhe ne këto parime dhe rregulla fetare duhet t'i vëmë në funksion. Duhet që t'i praktikojmë, t'i jetësojmë në jetën tonë të përditshme, inshallah ta'ala. Ajeti radhës është ajeti i cili vjen prej surës Taha, ajeti 61. Allahu Jalla wa Ala thot: "Wa qad khaba man iftara." Në fakt kjo është vetëm një pjesë e ajetit, pra si sa ajeti është më i gjatë, mirë po neve po na intereson kjo pjesë që ka zgjedhur autori, ku Allahu Jalla wa Ala thot: وقد خاب من افترى آيات الجهد يتنيك من سورة طه والله تعالى طف أشتي هومر أشتي شكاتروا أشتي دشتوا أي تلي شبيس أي تلي شبيس أشتي هومر شكاتروا دشتوا هذا الدنيا هذا الآخرة. تندور غزر كثير في آياتي كان جن في سورة طه. Dhe kjo ajet vjen në kontekstin në bisedën ku Allahu të barëk wa ta'ala në fletë për Musën a.s. dhe magjistarët e faraonit. Ju e dini se faraoni në mesin e ushtrisë të ti, në mesin e këshilltarëve të ti, ka pasur magjistarë që e kanë ndihmu faraonin që ai me pas pushtetin sa më të fuqishëm, dhe një kësisht magjistarët kanë manipulu në popullin që faraonin e pasë në ngrush dhe ndohë popullin e ti sa më shumë. Dhe në edhim nga Kur'ani pëmëlar edhe balafakimin e Musës a.s. me magjistarët. Dhe në këtë kontekst, Allahu të barëk wa ta'ala thotë: "Wa qad khaba man iftara." Është i humbur, i shkatruar, i dështuar ai i cili shpis. Për nëse të zbërtejmë këtë ajet dhe këtë regull më nëmësi, dhe shëve të ndëruar dhezër me përmend një regull që nuk duhet me haru. Termi iftira, edhe në popullë e përdorin pleshtë. Për shamu, në popullë, në gjuhën tonë përdorit, nuk ka bu iftira.
Preston, e përdojnë më ka bo i fjallë, më ka shtif. Kur e lezoni Kur'anin, edhe hasmi në termin e ekstira, në Kur'an këtëm, vjen në tri kuptimi. Vërësisht prej kontekstit, vërësisht prej temës. Kuptimi i parë, i termit nocionit e ekstira, është e kevim, gënjeshtë. Kuptimi i dytë, është e shirku, shirku me i bëshatë Allah. Dhe kuptimi i tretë është e zhullmo, zhullmo. Dhe në tëtë nocioni dhe termi e ekstira. Sahare që përmendet në Koranin të mërë, pa tjetër e ka njënën për këtëre tri kuptimeve. Ose është me kuptimin gënjeshtër, ose ka arë me kuptimin e shirkut, ose ka arë me kuptimin e zhullumit, ato padrejtish. E të gjitha këto kuptime e japin një emrus të përbashk dhe emrusi përbashk i gjitha këtë kuptimeve është fesadi, shkatrimi. Gënjesa, qka provën? Fesad. Shirku, qka provën? Fesad. Zulumi, qka provën? Fesad. E Allah të barë këva tala ne dhe shumë harë kërë lezojmë Koranin, Allah në të hikë vrejtjen dhe neve në thotë më zbani, wa la tufsidu fil ardhi, më zbani fesad në tokë. Qka kuptimi, si nësë kuptimi fjallës fesad, ne jo përna interesën kuptimi Koranit. Termi dhe nocioni el-fesad, ose is-sad, ose mufsidun, ose jufsidun, ose tufsidun, krejto jenë forma që përmendën në Kur'an. Këllu të janë, qëra kuptimi i kanë në Kur'an, në gjuhën tonë? Shkatërim, rënim, korupcion, terrorizm, ekstremizm, prishje. Para to Allahu të varë këtë ala, thot, wala tufsidu fil ardi, ba'de ifwahiha. Mose shkatëroni tokën. Kër Allahu e ka kriju tokën, regull. Allahu të barë këva tala tokën e ka kriju, shëndosh, regull, me pas pake. Kush e shkatëron tokën? Kush e shkatëron? Njerëzi, me qëta? Me gjinohë, me harame. Duke piru prej kufrit, prej shirkut, pasaj prej bidateve, e pasaj prej gjinohëve të mëra, e gjinohët e vogla e kështu mëra. Në nësot e kuptohë të ndëruan hozër kësa i përket nocionit e iftira sahar e përmendit në gran tërgumë se ulemaja kanë tërgumë se i ka këto prej kuptimeve. Tani, povim se kjo ajet dhe po e shqyqojmë praktikisht si kemi mundësi me fut me aktivizu, me funksionalizu, si kemi mundësi me fut në funksion këtë parim transition të në tonë. Dhe zënjëri prej neve, kur me ndëndrë këtaj regullë, këti kriteri, Allah sot është i humbër, është i dështuar, është i skatruar, e i qëri shpit, dhe në momentin kur meditojmë rëth këti regulli, e kuptojmë se zënjëri prej neve mund të këtë hisë me këtë regullë. Dhe vëqemi kujdeshëm që mështë të provojnë dhe mështë të lejojnë që zëtina rojtë, ma pak apo më shumë, me dhije apo pa dhije, Zotin Arrujt më bo në pjesë të këti ajeti, Allah në Arrujt. Me bo istira, me bo shpifje. Një prej kuptimeve se kësaj është kur ndërkush Allah në Arrujt gënjen. Për ju e dini të ndëruar lëzër, se gënjeshtra në të intonë është prej gjinohave, të mëra. E të vetë për i gamberin a.s. A ka mundësi besimtari, në bo zina, në bo kërëni, për i gambira e samë këtën po. A ka mundësi besimtari mu'mini në pi alkohol? Po. A ka mundësi besimtari me vjetë? Po. A ka mundësi besimtari me gënjë? Jo. Jo. Në rajtë besimtari në kremë. Mundët me mashtru shëjtani me rënë zina. Dhe ju e dini hadithën e për i gambirit e samë, ku ka të rasturë vaja e samë, besimtari në momentin kur bën zina nuk është besimtar. Besimtari në momentin kur vjedh nuk është besimtar. Besimtari në momentin kur pinë alkohol nuk është besimtar. Që kanë thonë ulemaja nga aspekti i akidës
مثلا ييري فين الكحول بنزينا جير اي جل اي هون بيمونيا تين تلقني يو اتي اسنسا ايموني تين بيت مي فو يهون ايموني فرسسمائي ايموني سا ايموني فوت نكلمي ييري مبوزينا مثل راتين فو ايموني دوك دون تك سيا شمنا ننسي لازم مسارانيكا سيا شمنا ننسي سنبو مثل ني مثلا ييري كورفين الكحول بنزينا بنزينا اتمام اي هون بيموني اتر اشكافي ييري سفير اتر اني بوهني مثلا ييتي من دمغ نظهر سيكور كان فين كوش خوارج سخوارج تنفون نقوى جنات ملايا بدبوغلا ممين دين كون ييري يبون جنات دل ريفيس اهل السنة كنية تكون شخولوس اهل السنة والجماعة فين يا كياش تطبيك نفين كون قرآن الاغنسوس لكمي جنات مغا لكمي جنات بوغلا لكمي جنات كن ييري ننزيرين بي ريفيس ما في الكون ما بوزينا ما رايت تو يون جنات مغا نير فنو كن زيرين نيرين ريفيس نو كهوب الإيمان أمير أثر تستيقى ميري عليه السلام تا دستنطاري من ممينت قربان زنا أفضيه بستفين الكل نو كا إيمان سي كبتوت كا كانتان علمايا أي نو كا إيمان نفلوت سي كا دكتو إيمان نير فا إسين تا إيمان واجب الإيمان إن بيت تاتينا دي رفا نو كبان الله أرويت من إذن فقط سلا مولت من زيرا تون فري فريتش دلتا فخيمي تريغوليون تأيتي جاغة نيسو رستاها وقد خاب من استرى أشتي هوموري جسور إشكاتروار أيتي لشبيت يبري كبتينة بتشبيت يس أشت غنيه استرى الله نروي فأتا الله زن دوتي فرقوني الله أنت نجد دخلين يبوني بيتي فهيوبة لجاني من الرمانية غلق مرجين ببرتا ما يسير يبين ساك ستاشي زين كوهر سيلا أشت غنيه استرى ما يرون داتا الله تبارك وتعالى Jo. Ju krejtë një kastilë një respostajat një përgjizën. Po, me me i shpip Allah që ka djallë, që ku nga bukë në qërë, që është e pa pranushme. Une nuk jam që pip për shembun. Kemi gënjesë për të ndryshme. Dhe një njeri me edhe njeri në gënjesë, dhe kjo gjina. Po cëri loj i gënjesë të shështë më jodit Allah. Allahu Akbar, jazak Allah kjera, Allah është për bletë. Gënjesëra, me e ronda, më të haroni, se kjo është e rëzitshme. Gënjesëra, me e ronda, Allahu, është me thonë, diqka shka ka thonë Allahu, e me thonë ka thonë Allahu. Me thonë, për Allahu të di, Allahu në rujtë. Kjo është gënjesëra, me e ronda, të Allahu të barëk vë talak. Argument për këtë, e kemi ajetin 93, prej surës En'am, ku Allahu të barëk vë talak thotë, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا Kush është në zullum qarë? Kush është mëjë padrejtë? Se sa aji qili i ka shpipë Allahët gënjeshtër. I ka shpipë Allahët gënjeshtër. A u kale uhje i leje. A ka më thonë se sa dikush me i thonë vetit pejgamber e ajo pejgamber i rejshëm. ولم يوحى إليه شيء أي تقول مو مكشفال ديشكا أي الله مو مكشفال أتي كرديون فرقوا لجاني آيات ثلاثة ترين سورة أعراف فتى الله تبارك وتعالى قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن الله يفتح جميلة عليه السلام سوى أو محمد الله إن ذوت إن إنك أندلور كبهرا تجيسا أموراليكيتة كنت تشتا ato që bëhen dukshën edhe ato që bëhen fshehurazi wal ismë Allahu ka po haram gjinohet wal bagje bi gajri haqqi arjitsin me patë drejt wa an të shriku billahi ma lam në nëzim bihi sultana dhe me i bërshët Allahu fa argument dhe që të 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 fundit wa an të kunu ala Allahi ma la ta'lemun dhe për i gjinohet ma të ndhëtë Allahu është me tonë diçka që ka Allahu nuk ka tonë. Për ato vazën, këtu do t'jene të kudet shumë shumë. Këtu mundet me në kapë neve, kjo Allah në rujtë. Pjesërishtë. Kër dikush prej neve, folë, me emër të thejshë pa dije. E në veçan ti, kur janë në pytje të të kapë. Në veçan ti, kur janë në pytje, të tregohën qëndrimit e shëriatit.
Në dhe shënë ti kur është në pyetje halali dhe harami. Në shënë tonë, halali dhe harami është i qartë. El halalu bejinun, el haramu bejinun. Halali është e lejuar, është i qartë. E ndaluar e harami është i qartë. Është gjënëh i ronë ka Allahu, dikush me e bo halalin haram, ose me e bo haramin halalu. Për të do të keni të dhe t'i pigroni Allah, t'i pigroni Allah dhe më flasin për tëjnë Allah, pa dhije, kjo është më e ronda. Dikush më fa një ditë, hodj, unë e kam një fjallën e fetëpa, e kam di, hodj e kam një fetëpa për ty, ma jetë një fetëpa, për të kuptej drahut që ka dhe me thonë fetëpa. Unë i tash, a dëmë me të shtigu shumë tjeshtë që ka dhe me thonë fetëpa? Fetëpa dhe më fëtë, kur hodja, pyetet për një pyetje dhe të rëngon dhe të regon në përgjigjen e tij qëndrimin çka ka thënë Allahu për ato, halal apo haram. Demek, ai i cili jep fetva, sikur ai e jep verdiktin, e tregon çka ka treguar Allahu për këtë punë, bën atë punë. Sa të vëlla është punë rrugë. Pa në nga qëfar dënimi dhe qëfar përgjithsia të Allahu, është kur dikush e merë për sipër, pa nevoj, me folë për fejnë Allah dhe i devion njerëzit. Pra ata muslimon të një të hershëm, kur janë pytur të të janë këse cili i ka ikë për gjithësit, janë konë të shambu dhe sahabe një me zhitë, ka thonë, që të punë Allah, ka thonë që pyti këtë shokin tëmë, se kjo me i mesëm. A i dyti ka thonë, ja, kjo i treti jo me i mesëm. Asë njëmi nuk ka pranu me jabë gjëvat, e kanë ditë, po nga friga e nove, e buhanitën, imamin tonë të madhë dhe të ndërshëm, rahimahullah, e Ebu Hanifën e ka shtim burt khalifja. Se i ka shtim burt khalifja? Se i ka thonë Harunur Rashid, janë e pej khalifëve, ti ke më vot kadil kuba. Si me thonë krye prokurori i gjykatave islamu. A i ka thonë se dhe ka bunë këtë punën. E ka marë e ka shtim burt me i bot presjen me e pranu këtë post. Nga devot shmeria e madhe, pa shumë e ka kuptu për gjithësine dhe Hanifja ka pranu në mbetë në gërë, e mos me pranu postin e kadi kudatëve, kështi me thonë krye prokurorë. Shumë burë në mojë për gjithësit Allah të barë këtana. Për ato të regohet, rastin e Omer ibn Khattabi rahimahullah, kër do Omeri, emiri i mu'mininve, emiri besimtarve, i fari besimtarve, dhe janë kërku qëndrime, janë kërku gjithime për Omerit, dhe ata këshiltarë dhe sekretarë të Omerit kanë t'i me e bo një praktik ku ka arë një gjukime dhe ka arë një dokument që e ka lëshu khalifja emirën uminin Omeri, ata kanë shkru hadha ma ara Allahu emirën uminin e Omer. Kjo është qka Allahu ja ka bot mundur me e pa apo me e dit këtë qështje i pari besimtarë dhe Omeri. Kër e ka pa Omeri që po shkru shtu, ka thonë më thuni shtu. Ka thonë kush të shumë shtu, zbën shtu. Ka thonë, thoni, hadha ma ra'a Umar. Kjo është mendimi Omerit, se in kana sawadan të min Allah. Nëse ja kom qëllu, Allahu në ka jatë mundësin me qëllu. Nëse kom gabu, është për i lejë dhe për i shejtani. Se, Omeri radi Allah në honë. Sa herë, qëndrimet dhe mendimet e Omerit, Allahu i ka konfirmu dhe i ka gole gjithime në Kur'an, ku shë di? Shtatë qëndrimet Omerit, Allahu u ka jap legitimitet. O kon një punë, musliman kanë thonë këtu, ose të meri kështu. Halas ka pasë ligjë për atë punë. Allahu ka zbrit ajete dhe i ka jap të drejt dhe i ka jap legitimitet qëndrimit kuj të meri. Se po fjallë atë jenë, ka din një kumë prijuve një shemë për 7 shemë, dhe? Gratë e pejgamberi të alë i shëram, ose të meri dhe kështë po mjenë mirë. Kur vjen dikush shkut e pejgamberit, një pa grot pejgamberit. Me shanina, më nështë. Atëherë Allah ka zbrit ajetin, i ka obligu grot e pejgamberit në nga tana me pas një perde. Që kur vjen dikush më shkut pejgamberit, mos me mujt me pas kontakt të drejt për drejt më nëto. Kanë pas më nëshin me bisedu. Ose, e kemi rastin, kur ka kërku djali Abdullah ibn Ebi Shelulit, koka munafika në një atal gjenazën, babës si, pejgamberit e ka falë. Kush ka qenë ai cili nuk ka dasë me leju pejgamberin e vajtë? Omeri, ka arra jeti 84 i surës të ube, e ka anullu a jetin 81 i surës të ube,
shallahi edhe pejgamberi ka pas mundësim në zgjedh. Nëse dhe një opal gjenazën, të me kërku falje për munafikat, nëse dhe një, ka arra jeti 84, e ka anullu a jetin e me parshëm, dhe ka ardhë ligji i ri, nuk kete drejt ma në ndalë para munafikave, ma opal gjenazën, edhe në ullut për ta. Në thotë, këto kanë gjenë qëndrimet, për ato Omeri radiallahu, kë njeri ka që ma, ka pas frigin Allahu, dhe nuk ka dash në marë përgjithsin. Ka thonë, kjo mendimi o mërë, nëse ja këmë qëllu, prej Allah, Allah më ka një mu. Nëse këmë gabu, o prej neje dhe prej shejtanit. Për ato vlazën, duhet që jemi shumë të kujdeshëm, shumë të kujdeshëm. Në këtë aspekt, të më shlasin përtejnë Allah për dhije. E në rështë në ti, kër jemi në kytë, kër kemi në kytë halalin, haramin, kufrin, islamin, monofiklopën, bidatët, gjenetin, gjenemin, e gjerat të ndeshme. Ta një porim të këtëshka tjetër, në cilat sfera, në cilat ashtek të kemi mundësi me praktiku njëtën tonë përdiqme këtë regull. Këtë regull të Kur'anit kemi mundësi me praktiku dhe me jetu në shumë ashtekte tjetës tonë. Po informen në disa shembuj duke i demaskur dhe duke i zhbudu disa njës që kanë ra, kanë ra në këtë ajet dhe i zënë këtë ajet. Ka disa njërës në të kaluar në herët kanë shpif hadithën në pejgamberin a.s. Edhe sot, për fatë kështë, ka dhe njërës nuk jonë të kujdeshëm kër lezojnë hadithën, mirë po, qëfar dhe që u vjenë ndorë lezojnë dhe thonë ka thonë pejgamberin a.s. E pejgamberin a.s. ka thonë, në në kërë dhe alinje mu të amjiden falje të bëvë mëqadë humin e dharë. Kush gjenjen qëllimisht në mi pejgamberin, pejgamberin dhe të të përgaditaj, kariken për zjarën e gjahenimit. Allah më rujtë. Në bodi kush me tonë diqka. Kështu ka tonë pejgamberin? Pejgamberin që ka dhona fjarë, ose s'ka kurusit më bua jo punë, atëra pejgamberin po e kërcënën këtë njëri, dhe të përgaditaj, kariken për zjarën e gjahenimit. Misani janë, nga injeron të atyre kanë thonë, bënë me shpik hadite trejshme, me u bo njerëzve sen të dashur, me u shti njerëzve sen të qekë. Pa nështë kemi nevojnë me rajt për pejgamberin dhe sen të trejshme, po i me shti njerëzve të në qekë. Ose, a i kemi po disa dëgjallin, disa dëgjalla, për me ngi epshin e tyre, për me ngi epshin e tyre, shpitin gjerat e pa vërteta, kim se pejgamberi a.s. ka porosit me i bo. Qka u thurë, se u thurë në të resendeve në qenë tonë? Vidatës, rishi. Dhe ka atër atër në dëgjallinëve që mundohën me këngulli me imrojtë. A kërë qëti, kërë qëtë punë atë punë në kandarë, kërë qëtë në të shore, ka që se këtë punë është të epshin të të parët që ata jënë të mashtrum me i marë dhe të erën, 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 dhe të erën. Ha, dhe më thonë, dëgjallim. Ata, krejt ata njërës që veprojnë këtu, do në pasë para sysh këtë ajet. Va ka të gabe në një spara. Dhe të jeti humbur, i shkatruar, i dështuar a i cili shpit. Dhe në thonë se shpitja me madhë është me bodi ko shpitja, për Allahun, ose për, fejnë tonë, me bodi shka për i tesh, e shkina nuk është për i gjerave të fesh. Pasaj, një aspekt tjetër shumë i rëndësishëm, që mundemi të praktikojmë jetën tonë përditshme në këtë rregull dhe të mos dimë në këto që Allahu na tregon, është se në jetën tonë përditshme nuk duhet të guxon asnjëri prej neve me shpikë shoqë shoqë. Vëllai musliman me anë gjithë një shpikje, me anë gjithë një të vetë, që ai nuk e ka, kjo është shumë e rrezikshme, Allahu na ruaj. Wallahi vllazën, le t'i frigohen Allahut gjithë ata që shpitin për njerës. Se dhe Allahi nëse nuk të ndohen të Allahu shpit, ata kanë më shkatru në dunja edhe kanë më qenë të shkatru në akhirat. Kini me dëgju tani një nxarje që ka ndodhë njësërin një islame, në të bërtet është nxarje shumë e frikshme. Në kohën kër ka qenë dinastia Abbasite në Bagdatin e Fatshëm, njëni prej khalife dhe kësaj dinastie ka pas emin El Mutawakkil. Kër ka orë të khalife, para tina u konë El Watik. Në khalife me emin El Watik. Kë u konë pak zhurëmëshar, edhe
e ka vra një hoxh e cili ka pas emrin Ahmed ibn Nasr. Ahmed ibn Nasr. Dhe kur e ka mbyt, kur e ka mbyt kukën si hoxhës, deri sa, dhe gjeni me vëmendje, deri sa nuk e kanë varos, goja ti nuk e ndarë të lexu Kur'anin, a i veku. Jënë qurë njerëzit, kanë bërë shpifje për këtë hoxhë, të khalifja. Khalifja me emrin Al-Wasiq. Edhe khalifja ka pru vendimin, ka pru gjykimin, këti hoxha, këtë hoxhën do të me njëtë, do të me njëtë kukën. Ma që e kanë ekzekutu, deri sa nuk e kanë varosh, i vdekur, në kozmalë goja ati të dhe zukë amë. Sa që konë dhe vatë shumë? Sigurisht, që ta shë mendjen tonë, kër fillon në mendjen tonë, me e mendu, të pak nuk në ka, nuk mundëm i me e përsektu. Mirë po, ne i takojmë shkollës ehlu sunnet i wal gjemaat. Dhe si pas akidës tonë, ne e besojmë se Allahu të barëke wa ta'ala, të dashurve të ti, mizhve të ti, evlijave të ti, Allahu u bën keramete, mini mërkulli. Edhe ki i ka ndorë të, për, me, për Allahu të barëke wa ta'ala, e ka bërë këtë keramet, mbi këtë evlijave për evlijave të Allahu të Ahmed ibn Nasr, për me ngritë të vërtetën dhe me qitën shosh hakun. Kërë dhe këtë halifja e luatik ka orë vladhina e mutawakkin, halifja tjetër. Ka shku një hoqë i zoti i cilë e konë shok i këtina Ahmed ibn Nasrit, Abdulaziz ibn Jahja el-Kennani, ka thonë, është ku tash orë halifja i ri. Ka thonë, vëllahi, jam orë me lipë haqë, për shokën tim, e kam dhujtë vladhjit, diga i rëhatë. Edhe kërë jam futë kokën, Dheri sa nuk e kanë varos, nuk e ndonë të lexu Kur'an. Halifja o të mëru, o të rishtu, o të këtë më ndonë, dhe unë e kome kërku drejtësi. Edhe i ka lip dosjet, edhe i ka po që tre njerëzit kërësorë që kanë qenë aktet kërësorë për mu marë vendini, jonë konë tre njerëz, jonë konë gjarë, edhe të i ka tira ka tre njerëz, për me Konfirmu rastin, a është të vërtet? I pari, të konë një farë, Muhammed ibn Abdul Malik, e Zeyyat, i farë, a është të vërtet, që Ahmed ibn Nasrin, e ka në njështë kështu, kë farë, e shërë që në qëfar hidere, qëfar shpisje bërë, qëfar istiraje, fëtë ahrakani Allahu bin nari, fëtë Allahum djetë në djarë, Unë dëshmoj se khalifja parokeje nuk ka vëra vetëm si një njeri që një konë qafirë. Dhe me kjo konë qafirë, Ahmed ibn Nasri, se më pakona i muslimërë, se kërë vërë. E tjirë personin e dytë i sile ka posë emin Hurthume, i tëtë, qëka u puna që ka vëra khalifja parokeje Ahmed ibn Nasri? Thëtë, Allahu më bëgë trupin të në sota sota, më të bëgë trupin. Halidja për atë e ka mbyt një njeri shokon të afer. Dhe me ka shokon dhe shumëtar, në bëgën musliman. E thirë dhe personin e tret, e cili e ka pas emin Ahmed ibn Abi Dawud, e cili ka qenë për hëgjelarëve të mërë të zilive. I thëtë, a o të vërket? Kështu, thëtë, Allahu, si në thonë me gjuën tonë, më paralizof trupin. Aj e ka mbyt një njeri që konë të fjerë. E, këj ka të të burë. Tështë në vizionit që ka ndohë. Khalifja. Fëtë ka kalu koha, fëtë ato të parin, e sili ka thonë, Allahu ma djekë trupin të në fëtë une e këmë djekë. Kajtë. Këtë këtë dhërëti që ka thonë Allahu ma dhërë trupin të në qëpa sopa, Dhëtë ku ka dëgju, thonë po i lirë këta me i dënu, ka ikë. Në herët e ka pas një hasë në i, me një tësë karonë, duhet të fërë, e ka në botë sot e grinë. A i vetë ka nuk ka vonë, a ma ka rajtë. Këtë kërë të reti që ka vërë duonë, ka thonë Allahu më paralizohë, kështëmi, pa thënë. Këtë ja ka që Allahu më gjelalë, një smungje në trupë, deri në vdekja që ka vërë të dalë të i fishë. Këshërin vërën? Wallahi,
ayke desan Allah'ın hakkını ya. Desan bin sen. Mos ehum durimin atnere se aynı iyi sili karej aynı iyi sili şpit vallahi kamu uşkatru heret asevon. Dış mı trup sabrin? Rabudus ve kad khabe men istara kujban istira Allah'ın kamu uşkatru dünyanın akire. Subhanallah, fili du çdo roste sad kimin durat ti ajeti në kujtu në dënjës që nuk ndalëm që fuën e që shkruën e për internet e që shpi për vëzëllatë në dajtë e hlusënetit për ulemat në të kalumën edhe në tashmen nuk ndalëm me luftin e tyre kunder e hlusënetit dhe kësaj shkove dhe tash, vëllahi tash, ja Rabbi unë i besaj kësaj fjale kjo fjale në të hak ja Rabbi, nëse filoni dhe të sheki nuk drejton dhe nuk pëndon Vëllaj, Allah ka me i bëhelash. Jo përqesin të mërë tonë dhe në datina. Po Allah ka gjelozi, Allah. Allah u gjelozën dhe kështë me provu me prekësejnë ti. Shpetjes që i bëjnë rasibat. Shia. Rasibat. Allah në rujtë me i ledu libra të tëme. Shka flasin ata për Ebu Bekrin, për Hazreti Omerin, për Osmanin, për Aishën. Këtë shka bëjnë? A nukën dëshmija me e mirë që ka përbojnë alewi sot në sirit? Po në zëbet me qimë nga njërë dhe i vrajnë dhe i fejnë. I prejnë. Dhe krejtë këtë urejtë e kanë në bëj bazën e dëshmijë të tëre, alewi. A në mëndë që Allahu e toleron këtë dhe? Nuk të toleron. Dhe i fa Allahu dhe më në shtërgu rëbër. Shtërgu. Dhe i fa a ju mëndë që Allahu nuk kam jo jetë pakin atënë? Ka dëshim, nuk ka dëshim. Pra të dozën, leti tutën Allah. Pra, leti frigonë Allah edhe kërën kytje raportin me shteve, që që shoqit me i shtip Allah në rujtë. Për shemu, në do me i shtip në i grujet në lërshme. Pejgamberi al-Islam ka thonë që i shtatë gjënave që e shkatrojnë robin është kafful në kësënët me shtip në ndjeri në një grujet në lërshme. Shtatë gjënave jënë që e shkatrojnë robin me do me kësë gjithin përbon një gruje cilë është ndërshme i tutët Allah e me angjith me angjith jo ndërshmerin o për i gjenove të ronda të Allahu të barët vë tala ose dhëtë në ujtë me angjith shpikje dhe me apuzu që që shoqim atëra letë në kujtuat ajeti gjendë dhe një të i surës toha dhe sigurisht të ne dhëtë avojmë një refresh në lesën tonë dhëtë reflektojmë do të nalemi, do të fitojnë veprimet tona, stilet tona, fjallet tona, dhe sigurisht nuk do të lejojmë, këtë të një prijatë njërëve që shqifin, së përnyshë Allahu në garantën, shkatrimin dhe humgjen në dunja dhe në shërat, Allahu në rujtë arabi. Ajeti i gjithë të blazën, është ajeti 128, i cili vjen prej surës en njësa, ku Allahu të barë, ku akala sot, o të sunë të kajrë. Marveshja, paqeja është më e mirë për ju. Kërëjbun dhe këtë kriter kuranor është shumë në nësishëm njëtën e besimtarve dhe këja jetë dhe kërëjbun kuranor ka ardhë në një kontekst ku Allah të barë ku atale aples për raportin me zburit dhe grush kur ata kanë mësë marveshje dhe kërkime Allah të barë ku atale i përësit bashkëshonset që të zgjedhin rrugën e marveshjes në të shojnë pej edhe dhe të zgjedhin rrugën e mirë kuptimit që kjo është ma e mirë për të gjithë. Dhe gjeni një ajetin të plot, ajetin 128 njësa, qëfar Allah në përëshet. O e një mraëtun khafet një mbaqlina në shumëza. Për nëse një gru frigohet, se buri i sajt ka fillu në ngritë në vita, ka fillu në bo i dhëmshën, ka fillu me i bo të lashe, au e iradën, ose po e njërën, po e braktis, nuk po interesohet për ta. Fela gjunaha alejhima an jisliha bejnëhuma subha. Allah ufët, nuk është gjunah nëse buri dhe gruja e bëjnë një marveshje. Dëmet, gruja shëntaj, në qëllë fitë. Si kur kërë kemi pasë së në herë, babalartë dhe nonat tonat mira, baba dhe nona e mirë kanë shku të vajza, edhe kanë thonë qikës, o bi, bën sabër, shukat, gjithmonë baba dhe nona
nuk i ka njerë të drejt në vajzës shumë. Ndështë vajza, dhe shumë raste, jo ndështë, por shumë raste vajza ka pas drejt, se ka pas bulon, vëllajnë kalumën gjyshet tona, shumë kanë hikë. Allahu në gjennet i qohë, që kanë duru gjyshet tona, vështë Allahu i madhe dinë. I në konë të shtipme, ku konë një farë mentaliteti shumë i që ditëshem, që nuk ku konë mentalitet që nuk ka qenë mentalitet i islamit, por që shumë ka orë mentalitet, Allah në arrujtë që di, e ka regrunë. Jo në hizë plotë, e ka regrunë me, që në dalë me shkallë më rrë, e ka bo zigrunë, Allah në arrujtë, ko nuk rejtë gruja, e haram, e ka trajtu mirë, jo në dignitet. Pas Allah dhullë gjelalë zëtë, kur buri dhe gruja, ka njështë të loshe, buri, ka të nuk ka fatë mu rebelu, mu bu arrogant, Allah dhullë, mirë është me shutaj, edhe me zhjithë rrugën e një kuptimit, tolerantës, faljes. Në shumë të kajrë, Allah të është edhe njëre e përfërton dhe përfërton dhe po rruga me mirë është një kuptimi, tolerantës, me shutaj, me gjithë pasën, me shutaj, me abu Allah të që shoqit. Wa uhë dhirati enfusë shokha. Këtë isa jetit është shumë interesant. Kjo është burinat me folë. Po vetëm kalim dhe pra përmendim. Që tash më kësoj, Allah të shpirtëm, jënë të primë më konë këpratë. Kja e të shumë në vështore, vlazën. Po e të dhira të në enfës të shokësha. Shpirtëm, jënë të primë, anojnë, e dojnë këpratim. Këtu këpratia nuk do të kuptohet vetëm nga aspekti i anës materiale. Po, pak njerëz e kanë dorën e shpirtëm. Pak njerëz e kanë dorën e shpirë. Mirë po, kooperatia nuk vjen në shprejnje gjithë dhe herë vetëm kur dikuj prej neve kërkosh me jasë. Mirë po, kooperatia në shprejnje kur dhe ti kërkosh një falë dikuj një tjetë që të ka bërë. Bujari ose dhe kur shëntej, bujari ose dhe kur jetë të lërën, bujari ose dhe kur ti mirë kuptim, edhe kur lytë mirë kuptim. Për ato, Allah o për i përëshit burin e dhe grumë. Mos më bëni kooperat, më gjenet, edhe ta komën e nërishet. Ojët dy bashkëshat, në jetin e juj bashkëshatore, kush është i martumë për juve, ju që sëni të martumë, që një gjentrit, dhe gjeni me dhonendje, se kjo është një mësim dhe një përvoj, shumë në tishma për ju. Allah o gotë, në jetin bashkëshatore, buri dhe gruja, nuk duhet me i shiqu dhe primet dhe sjelet e njëni tjetrit me lukë. I ka thonë një qka buri grusë, e ka që hundën gruja, i ka që mrozën. I ka thonë një qka. Se zëtë mi thonë, për i ka thonë. Zëtë mi thonë, për i ka thonë. Një a vjetë në kërinë. Ja, Allah, jo, Allah, nuk po ka kënë një me pas kësi raporte. Allah, rësullu, khejrë, një këtimi, toleranta, falja, mbretrimi i pasër. I tolerantës, me ndurusë të shoshin, kjo është me e mira për ju, Allah për, kjo është me e mira për ju. Për ato vlazën, Allahi, sikur ne, ti kemi parasysht të mësimet Kur'anit, sigurisht se kishin më minimizu problemet në shëtërinë tonë, shumë kishin më minimizu problemet, parasysht se njerëzit duke mos i posa parasysht të regula, atëre edhe bëjnë problemet më laja. Kërë një të këtë ajetë, ku Allah pësot një kuftimi, paqja, toleranta, falja, është me mira për ju, kjo është një parim dhe një princip shumë e rëndësishëm që ne mund të aktivizojnë në gjitha dimenzionet e jetës tonë. Jo vetëm në mes të bashkëshortëve, mirë po, edhe në mes njerëzëve. Dhe në mes të anti, kur egzistojnë dy grupe që mund të jenë të hasmune, Allah të rrëve këva ta'ala në fillimin të surës Enfal. Surja Enfal, një surë në Kur'an, quëtë surës Enfal. Qëkërën dhënë Enfal, që shëtën? Qështë dhe më tonë pra këtonë gabim. Në islam nuk ka plaqë që lukëte, o pasurija e lukëte. Mëslimës nuk plaqë shqipin. Kjo që su përsejtë në zionë shqipët, po është përstim i gabum. Se komunistat e gandoh këtë përstim. Në fejnë tonë ka ganimet, pasurija e luftës. Nuk është anë në terminologjinë, në përgjësitë, nuk plashtë i luftës. Po më shumë, është që alë mirë me thonë plashtë?
mukafilat qit dikush. A i thush Allah që më vlerë? Ja, dhe mukafilat qit. Dhe më thonë, në terminologjin e luftës, se do matë kur bëhet lufta me zdi popujve, thot flaske luftës. Po, në Kur'an është një sure, quhet suratul Enfali. Kapitullin e tyre në atletë për pasurinë e luftës. Që quhet ganimet. Allahu kur e fillon këtë sure, katë rrët ajete. Allahu nuk e jep përgjigjen për këtë. Në ajetin e 14 e jep përgjigjen. A ajeti parë dhe fillimi i surës fillon yes'alunaka 'anil anfal. Kul il anfalu lillahi war rasul. Vinë dhe të pyesin ty o Muhammed për pasurinë e luftës. Kur Allahu e ka bo farz luftën, atëra muslimat më kanë ditë që kur e fitojnë luftën, edhe kanë nevojë pasurinë e luftës, qysh ndahet ajo? Që zëtë mundo, sa i takon Allahut, sa i takon pejgamberit, Allahut, Islamit, sa i takon luftetarve, sa i takon luftetarve djetër, sahabët e djetër e kanë pas një hisën. E kështu me radhë, a do të mendoni një pjesë të pasurisë të luftës, nëse hara dikush për luftetarve musliman rëzë, ndore në armikut, me përdor pasurinë e luftës, për mi a ushtetu jetën, rëbë në të luftës, ka regula. Të ndëru vazën, ne e kini fin e përsosën. Islami yn është një përsosër. Islami yn është kushtetuk e përsosër. Nuk kemi ne në islamin tonë gjera të pas shpjegume. E dhe të jetëm në kohën moderne, disa njerëz një pista, në një gëgjën, mendojnë se një islam për problemet e kohës moderne nuk ka alternativa. Jo, pare, ne kemi shëriatin së lotë. Kushtetuk a lomës e përsosër. Për gjitha problemet edhe të kohës moderne. Allahu edhe në 100 vite dhe sa do të esë teknologjia. Pa vrasisht ka do të ndodhë në islamin tonë ka është dhehera përgjigje. Allahu të barë këtara në Kur'an, që të tonë për këtë fejtë? El jaume e kmeltu lekum dinekum. Sot unë e juve, u apërsot të fejnë. Kur ka zbrit që ajet, o kun dita e ratatit. Një jaudi ka njësë në kajtë. Edhe i ka thonë Hazreti Omerit me paspasna, si teje është ju, këtë ditë kishim me shpallë bajram, se Allahu juve ju ka kompletu fene, nuk e kene ma fene nuk sen, andaj, këtu vjen momenti i rëndësishëm, ne nuk kemi nevojnë të imitojnë të tjere, ne nuk kemi nevojnë të adaptojnë ligje, të sistemeve të tjera, se sistemi ju është një përsosur. Dhe gjeni këta dhe njëra në dëmendje. Shumë më rëndësio kjo. Së këtu është një vi e holë në kufrit dhe islamit. Një vi e shumë e holë. Ne muslimanët nuk kemi nevoj të adaptojnë ligje prej sistemeve tjera e të bashkëndjetin islamit që anë që bëjmë të anekstojnë islamit, se islami është imam. Jo, vëzër, jo, e kemi islamin e përsosur, sistem komplet, sistemi cili në jopë alternativa, në jopë zgjidhjet për gjdo dimenzion dhe aspekt e jetës tonë. Allah në rujtë dikush me bo me pas shybe këto, shybe në të borë, vjetë ka gjatë në gjinimi, me bo dikush me mendu se në fejnë konë ka diqka, mongi, në fejnë tonë ka diqka, se nuk mundemi me gjithë spjegimin. Për ato të ndërru vlazën, Allahu të barë këva tala, kër e fillon surën e mfaj, në një herë, në jetën e parë, Allahu sot, po asë një shumë dhe të bejnikum, në mes vete përmisëni raportet e juja, nuk ka punë më të madhe dhe më dashur të Allahu, që sa kur dikush në zikon dhe i tajton njerëzit. I bën raportet normale, në vetë anti ati ku ka armitësi, ku ka urejtë, ku ka përqarje, ku ka faqëmëri. Pejgamberi a.s. të efbalu sadaka ti inda Allahi i trahun nësë. Sadaka, lëmosha me dashur të Allah, është me i tajton njerëzit të hasmum. Me e shur dhe me e fik urejtë dhe armitësin. Kështu ka qenë pejgamberi sallallahu a.s. i cili nuk ka pritu, nuk ka pritu edhe e ka preferu ndërmjetësimin. Pejgamberi al-Islam është sënët e pejgamberit me ndërmjetësu, njerëzit autoritativ, njerëzit që kanë ndikim vendin ku jetojnë, nuk do të pritu, po ata do të bojnë dhe do të bojnë palë që ndërmjetësojnë dhe i largojnë problemet dhe mos më veket e njerëzve.
A pastor ne më të malë të Allah, se sa në se tindër një tëmë, dhe i shpëton dhe familje më të më mbytë, më të më vramet vetëm. A ta të rejtë më të malë. Erri, një dit, një burë të pejgamberi a.s. i zdo me grunë. Edhe e dhejke grunë e ti shumë. Tha ja Rasul Allah, a e dhike kush është. Se kjo gruja o konë shërptore e Aishës radiallahu anha e ka pas emin Berira. Edhe pejgamberi a.s. ju dhimë të buri, ishin do burë dhe grunë, pejgamberi ju dhimë edhe shkrejtë kjo gruja. Kishin do burë dhe gru, edhe i tha, apo i kësihesh burit? Se qani ajo shfar muslimone e mirë. Tha ja Rasul Allah, e të e mërëni, apo më urdhëngan, ju kësi burit, që që ka muslimone? A është urdhër kja? Tha jo, i nëme anë shafi. Tha jo, ja, unë jam nëtëm dhe një cus, nuk po të baj. Që në po qëtë, ama nuk urdhër. Se me bo me urdhënu për i gamberi, apo ato një aty hapsir, apo dhe në spodan? Nuk arsia. Tha ja Rasul Allah, masi nuk është urdhër, nuk me një kësi burit. Ha, bëndon për pejgamberi a.s. i vinë të keshë se buri i zda për i grosë edhe vute për pejgamberi a.s. pravaj me i bo bashkë burin dhe grunë. Para me ndonim razën, qëfar shpërdrimit malë të Allah ka nëse përandalohet një divorcë. Nëse një burë dhe një gruzën mundo, ti bo është se betë edhe e përandalohet. Qa se ropë i malë të Allah në gjilalë është? Po sa zarar i malës kur datë buri dhe gruja? Qa zarar i malës? Prins, e djarënit edhe prince e vajzës shkatrohen, nëse kanë e vredën e të mi, shiritin e të të mi. Para në nështë për shpërdrimi iman, pra të blanëzën, apo e shini bërë qëfar islamit ma dhe kemi, apo e shini qëfar feje e kemi, apo e shini qëfar vlera në dërën feja jonë dhe si në edukon, e në anën tjetër kërë shqyën gjendjen tonë, aktuale e shuinë se puna mungujnë vlerat. Kështë të dëngën, mos me lonë një burë dhe një gru mu do. Kur së të ngan me i bo bashkë një burë dhe një gru që jënë nga? Kur së të ngan me i pajtu dhe familje që jënë nëzak me zveti? Kur së të me i pajtu vëmë në vëmë që jënë në lua, Allah në rojtë? Vëmë në botërën, nuk e shtimë vëmë botërën të shpia. Këte? Se botëra ka thonë akom hisone. Vesh për këtë janë, 14 vjetë. Edhe në gjënë ditë gjenaze, rashtë konkretë, në gjënë ditë gjenaze, i ka dhek motra, 40 vjeta, 5 vjet, se kalon motra në kur me hi, i ka dhek motra, në vjen bit gjenazën në bakti i zane, sot kod, a mu i moran një apal gjenazën, nuk i nërë kella të plakë, është është plakë, a mu i moran një apal gjenazën motrë të seme, se pëtut në që një patë e një nuk mëllojnë atë në horën e hi. E thira një hoqë tjetër, që i kesh akreba atë familjen që i shbo zhruma të igruje, ta shko që në regullama punën, se smunë taj një amant të njipat e vetë, smunë dhe njipat një tonë dojës nuk i drejt një atër gjenazën. Pa të kanë drejt një tonë smunë dhe shme një shpi, po në gjenazë, unë të më i dalë vetë. Pa shë allohën e mamë, sarën ka pa i burë që ka ndalë lëtë, se ke une e di që i kom bo zhruma në motrës, po të dojë shabinën për allohët gjenazën një atër. Ha, ta shë, von, mirë po ka drejta e një apollë gjenazën. Apo e shini vlahën dhe më thonë, apo e shini islamin tonë, apo e shini sakë për nësishën Kur'ani dhe sunneti, jetën tonë mire e regullu problemet ej, mire e regullu për jetën tonë, islami të halë që ne më konë jetë happy, lumëko, islami jonë, ka halë neve mire e regullu jetën më konë i lumë të mjetë, më konë i rahatëshën, më knaqë, me familjen, me atërëbat, me kojshin, me bashkëtetar, me vatanin. Njërë po kur po largohen i ne prej, kur po largohen i ne prej vlerave të islamit tonë, atërë po i kemi këto të cilat po i kemi. Kjo është një jetë që mund të qëllim shembuj e shembuj, njërë po unë i përmenda vëtëm njësa, sa për ilustrim, dhe sigurisht të këtë dhe ajete, ajeti i parë ishte ajeti, 61 prej suës, taha, Allahu për rësiti dhe ta, është i humbur, i shkatruar, i dështuar, a i cili shpik dhe a i ti dytë erë për i cilës surën e në njësa a i ti cila jetë? Cila jetë?
Niçin ayı hırkat değil? Ku Allah ve tebarek ve teala sat ve sulhu hayr mirkutini toleransa, falja ndizotrini i pasis është hajrë për ju dhe mirë. E lusim Allahu dhe gjelal që kemi ofër këtyre mësimeve të Kur'anit, e lusim Allahu dhe gjelal që Allahu të në ndreqoj me Kur'an, të në dhej Kur'anin u dhuët në jetën tonë, të gjithëm dhe të njëllëmi me mësime të Kur'anit dhe Muhammedin a.s. محمد وأجل من يمشي على الكثبان وأجل صحب الرسل صحب محمد و...